Do të flasim tani për situatën e rendit dhe sigurisë në vend. Kam në studio kolegun tim Eraldo Harlicaj për të diskutuar rreth ngjarjeve të fundit. Mirëmëngjes, mirë se vjen në Breaking. Eraldo. Do doja ta nisnim me sigurinë në burgje. Dy dronë brenda dy ditësh, një në Lezhë dhe një tjetër në Peqin, kanë arritur që të fusin sende që nuk lejohen në ambientet e vuajtjes së dënimit. Kush i bën këto porosi? Pra, kanë rënë punonjësit e policisë së burgjeve në gjurmët e personave që i kanë porositur këto objekte, siç janë celularët, por gjithashtu edhe lënda narkotike ka arritur që të hy. Dhe çfarë po ndodh me sigurinë në burgje? Nuk duhet harrojmë që vetëm pak muaj më parë, në fund të vitit 2023, në burgun e Peqinit ndodhi një vrasje. Pra kishte arritur që të futej edhe një pistolet brenda një burgu të sigurisë së lartë. Në fakt nuk është arritur të zbulohet se kush janë porositësit e këtyre dronëve, sidomos tashmë situata fundit që ishte më vështirë, po themi, ishte në burgun e Peqinit, sepse përveç faktit që ishin futur dy telefon celular, ishin futur edhe lëndë narkotike, ishin të cannabis sativa, por gjithashtu ishin edhe doza kokaine. Sigurisht në masa të vogla, por që janë mjaftueshëm për faktin se mund të arrinë të depërtojnë më pas edhe tek të burgosërit. Megjithatë, vjen mirë që policia ka shtuar masat, nuk është raste që nuk kanë ndodhur ose që nuk dihen. Ka pasur raste të tjera të cilët fatkeqësisht kanë arritur të tejkalohen këto porosi, siç edhe ju thatë, vetëm në dhjetor të vitit të kaluar në burgun e Peqinit ne kishim një vrasje që ishte vrasje porositur, pavarësisht se edhe ajo vrasje ende sot e kësaj dite nuk është zbardhur krejtësisht për të kuptuar se kush ishte porositësi. Sepse Sokol Mjaca, autori i kësaj ngjarje, refuzon të flasë. Ka refuzuar të flasë dhe të tregojë se kush është personi që ka porositur. Megjithatë, ishte edhe drejtori i burgut, i cili ka bërë një reagim zyrtar dhe ka thënë që është e vërtetë që situata dhe siguria në burgje ka pasur pikë pyetjet e veta, pavarësisht masave që janë munduar të merren, por shqetësimi më i madh lidhet me ngjarjen e dhjetorit të 2023, sepse pavarësisht këtyre celularëve, të cilët ne dim që të burgosit kanë celular, arrin të depërtojnë atyre masave të sigurisë dhe futjes së lëndëve narkotike. Frika më e madhe është që këto dronë mund të përdoren edhe për atentate nëpërmjet burgjeve dhe mund bëhen të mundur që të ekzekutohen persona nëpërmjet dronëve. Është një taktikë e re e cila është përdorur, përdoret edhe në tashmë është ka filluar të përdoret edhe nga persona të cilët merren me atentat, patjetër është e kushtueshme, patjetër që mund të humbasë edhe objektivi. Por gjithsesi infrastruktura është sofistikuar deri në këtë pikë sa mund të kryesh edhe ekzekutime nëpërmjet droneve. Patjetër, mund të kryen ekzekutime dhe kjo është frika më e madhe dhe prandaj është shtuar edhe siguria në ambientet e burgjeve për të përshmangur situata të tilla. Të njëjtën gjë edhe drejtori i burgjeve ditën e ngjeshme Klevis Çose e paralajmëroi diçka të tillë dhe theksoi se duhet të rrisin masat për arsye që të shmangim si situatët të tjela. Ne kemi thënë shpesh herë, duke parë edhe dosjet e shumta që tashme po zbardhen, edhe ngjarjet e ndryshme kriminale, kemi thënë që krimi ka një potencë shumë të madhe ekonomike dhe do ishte më patjetër e mundshme nga ana tyre që të realizoheshin, të krijoheshin të gjitha kushtet edhe facilitetet për të bërë edhe vrasjet të tjela nëpërmjet dronëve. Deri në këtë moment nuk kemi, po shpresojmë të mos ndodhë. Një situatë e cila mund ta shpang këtë gjë do ishte edhe pjesa e heqjes së valve për dronet ose kontrolleve antidron. Të njëjtën gjë theksoi edhe drejtori i burgjeve ditën e djeshme që kushton kjo lloj teknologjie? Nuk di të them, nuk jam ekspert, por pavarësisht kostos që mund të jetë, duhet patjetër që të shmangen ose të paraprihet situata të cilat më pas mund të jenë edhe në mund të sjellin rrezikshmëri. Qoftë në burgje, por edhe për sigurinë kombëtare, sepse nuk dihet se kush mund të jenë porositësi dhe nuk mund dihet se çfarë mund të derivojë nga situatat e tilla. Është shumë e rëndësishme siguria në burgje, këtë e theksoi edhe drejtori i përgjithshëm i burgjeve dje në Komisionin e Sigurisë. Ka ende punë për të bërë, po ne po diskutonim përpara se të nisnim transmetimin për një ngjarje të mbushur plot me mister, por që ende nuk ka arritur të zbardhet pavarësisht presionit të vazhdueshëm të publikut, po edhe të gazetarëve që her pas here e sillin në vëmendje. Kam fjalën për Ervis Martinaj, një emër shumë i njohur i cili prej dy vitesh nuk për cilin për dy vitesh nuk dihet asgjë. Në fakt është për fatin e tij. Çfarë ka ndodhur me Ervis Martinaj dhe pse nguron prokuroria që ta zbardh çështjen e tij?
Ose çfarë pengon tek e fundit zgjarja e kësaj ngjarje? Janë bërë thuajse 2 vite që nga zhdukja Ervis Martina, një për personave i cili shumë i komentuar dhe një ndër elementet më të rëndësishëm kriminal në 2 dekadat e fundit në Shqipëri. Mbaj mend edhe kryeministri Edi Rama në daljet e tij të ndryshme publike dhe në takimet që ka pasur me policinë ka vendosur, po themi, ultimatume për zbardhjen e kësaj ngjarje që pak pasi, pas shtukjes dhe nga ana familjes që u bë edhe denoncimi në anën e policisë, nuk di të themi në qofë se mungojnë provat, nuk di të themi në qofë se mungojnë vullnetja, apo është edhe pavësia për ta zbardhur këtë ngjarje. Ka shumë emra të përfshirë, por deri në këto momente nuk kemi një version zyrtar. Unë mendoj që policia, po them, apo edhe prokuroria ka indicie në lidhje me këtë ngjarje, ka disa prova, por përderisa nuk dalin që ta zbardhin krejtësisht, ka një pikë pyetje të madhe pse nuk zbardhin këtë ngjarje. Ndoshta nuk janë të sigurt, ndoshta po presin momentin e duhur që të mbledhin më shumë prova, ndoshta dëshmi, edhe për faktin që ndoshta shpresojnë që vjet pas hekurave ndonjë nga personat e përfshirë, mënyrë që të kenë mundësi të bisedojnë me të. Megjithatë, personalisht mendoj që do kalojë edhe shumë kohë përpara se të zbardhen, nëse do zbardhen. Po shpresojmë, patjetër do ishte shumë e mirë nëse do zbardhet edhe vrasja e zhdukja e Ervis Martinës.